Ishte gjë e çuditshme se në atë periudhë po bëshim një aktivitet, biles kemi qenë në Elbasan. Aktiviteti kundër armëve. E nëse më u bë një koncert kështu si pa lek, pa gjë, kështu u hyshin rob, shifshin. U hyshin me pistoleta, më ti ka të installesë. Po ktheheshim ne, ka qenë ora 11 e natës, po atëherë kishte patrulla që kontrollonin rrugët, kuptohet? Për kontrollim armësh etj. Ne ishim këta forca speciale me maska. Ndalun të furgonit që ishim ne. Po unë më sandi që se dilet e para. Edhe hyrën ata, kemi si dhunë që më hapën tyre, gjonë, të tyre, po dy të para që ishin në ndeshe me ne, tak, na njofën ata. Hop, njofti Sandri, si duke që kishe ke lagje vedej. Po, Sandri ata. Së po mjeve, ku që jom? E, po, ne ishim të terrorizuar, po, në arsir, po, ata me maske, dhe 2 metra, ata. E, thak, po, putë njofën, ati e me maske, ku ishe maske, të shopë, se ku që je? Ma me një rasëri, se kalim nga këtë dhe shakatën. Se në orën 8 mbylleshe ishe shtetë rëthim, në dhe? Edhe ne dishim shumë fshevë, si, po, i matë nuk dite me dalë atërë, ku shkonë, e disha pavarësisht. Edhe, nga ora 8 e gjysë dhe gjoti, ba, ba, ba. Ha, më tha, e shikonë, tha, dilë po deshën, tha, që të ndonë, tha, gjumë, tha. Kur në qonë balkoni ishte në komëshje me Meli që po shkunde të ato qylymin. Meli tha që po shkunde qylymin e qa.